Faleminderit, të nderuar zëvendës kryetare e kuvendit. Në orët e hetshme, kur ishim pranë finalizimit të kontratës me kompaninë Pfizer në ditët e para të këtij viti, ishte thelbësore të veprohej shpejt, pa burokraci, për të garantuar sasitë e para të vaksinave anti-Covid. Një pandemi si kjo, që vjen një herë në shekull, padyshim nxori në pah dhe nevojën e përshtatjes së legjislacionit për të mos krijuar pengesa artificiale, për të vepruar shpejt në kushtet e emergjencës shëndetësore kur kërcënohet shëndeti publik, por duke ruajtur dhe duke garantuar të gjithë parametrat e sigurisë dhe cilësisë të gjitha produkteve që hynë në vendin tonë. Nuk po ndalemi për asnjë moment për të garantuar rritje në sasive të vaksinave, për të mundësuar planin ton ambicios të 14 muajve vaksinim të populatës, dhe e konsiderojmë kështu një plan ambicios, sepse jo vetëm që kemi garantuar tashmë duke parapaguar 800.000 vaksinime për 800.000 qytetarë, pra më shumë se 1.6 milion vaksina, doza vaksine, por edhe sepse jemi duke vijuar pra për të garantuar kontrata tjera dypalshe në mënyrë që plani ynë ambicioz i vaksinimit 14 mujor të eci si pas këti ritmi. Me rritjen e dozave në kuadër të këti plani kombëtar të vaksinimit, kemi mbi 13.400 vaksinat kryera dhe të administruara pra deri dje, sot sërish vijojnë me vaksinimin e mjekëve, infermierëve, të moshuarve plus 90 vjeç, plus 80 vjeç, pra me fashën dhe grup moshën 90 vjeçare. Kemi vaksinuar deri tani më shumë se 1000 të moshuar në shtëpitë e përkujdesit shoqëror, kujdestarët e tyre dhe grup moshën që ju përmenda. Kemi vaksinuar më shumë se 11.000 stafe mjekësore dhe jemi duke vijuar për ta përmbyllur pra gjithë vaksinimin e ekipeve tona shëndetësore brënda 2 javët para të marsit. Duam që ti përmbushim të tre objektivat strategjik të planit ton të vaksinimit, me përfundimin e fazës parë të fushatës për të siguruar pra personelin shëndetësor dhe grup moshën plus 80 vjeç, për vijimin e vaksinimit të grup moshave plus 75 dhe personat me patologji kronike, dhe paralelisht të zgjerojmë planin e vaksinimit me mësuesit në shkolla për të lejuar mësimin me prezencë. Ndryshimet që sot sjellim për miratim në ligjin për barna dhe shërbimin farmaceutik përfshin aspektet rregullatore të tregtimit të barnave, duke përfshirë këtu të gjitha barnat të cilat vijnë nga Mbretëria e Bashkuar pas daljet nga Bashkimi Evropian, përfshin për herë të parë gjithashtu dhe një nocion të ri të autorizimit të kushtëzuar të tregtimit të barnave. Është një aspekt rregullator që nuk parashtrohej në aktet ligjore të deritanishme, është një autorizim i cili do të lëshohet pra nga Agjencia Kombëtare e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore vetëm gjatë periudhave të epidemive apo fatkeqësive natyrore, pasi bari të jetë pajisur pra me autorizim tregtimit të kushtëzuar nga Agjencia Evropiane e Barnave apo Administrata për Ushqimin për Barnat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës FDA. Bëhet fjalë pra për barna të cilat synojnë trajtimin, parandalimin, diagnostikimin mjekësor të sëmundjeve të cilat dobësojnë shëndetin apo sëmundjeve të rrezikshme për jetën, për barna të cilat përdoren në situata emergjente si përgjigje ndaj kërcënimeve të shëndetit publik të njohura nga organizata botërore e shëndetësisë. Pra, futja e këtij nocioni të ri apo koncepti të ri si një instrument në të gjithë aspektin rregullator të ligjit për barna dhe shërbimin farmaceutik do të ketë pra një garanci apo do të jetë një garanci më tepër për të gjithë tregtimin pra të barnave dhe sigurisht me qëllim pra vaksina të cilat tashmë kanë hyrë në qarkullim pra në vendin tonë. Këto ndryshime jo vetëm rregullojnë procedurat për tregtimin e barnave apo vaksinave në një kohë emergjente përmes autorizimit tregtimit të kushtëzuar, por mbi të gjitha ofrojmë më shumë garanci për kosto-përfitimet. Në rastin konkret, këto ndryshime propozohen dhe vijnë për vaksinat kundër Covid, të cilat janë prioritare për parandalimin e infeksionit të Covid-19. Kemi qenë te jetë të kujdesshëm për të miratuar
për dhe për dhënë autorizimet e menjëhershme tregtimit dhe për vaksinat që janë të autorizuara nga EMA dhe FDA dhe sigurisht dhe të parakualifikuara nga organizata botërore e shëndetësisë. Do të vijojmë ashtu sikur se e thash, të sigurojmë sasinë e vaksinave dhe sasia që vjen sot pra është tashmë e pajisur me autorizimin e kushtëzuar të tregtimit, që garanton plotësimin e të njëjta kushteve dhe kritereve të Agjencisë Europiane të Barnave. Qeveria shqiptare ka vullnetin dhe angazhimin maksimal që në këtë luftë globale për sigurimin e vaksinës, jo vetëm të mos mbetet pas, por të sigurojë në një kohë të shpejtë vaksinimin masiv në muajt që kemi përpara. Faleminderit.